Sa Denisa, Denisa, Denisa. Po ike me gjithë Denisën, lini punë vetë gocën e huja, bu. E, shiko, unë kam pas që kam pas me Gozakun vërtet, po asnjëherë s'e kam sha kshu. O King Bern. Nuk ka që keq mund t'je jorë, po është e... Është kutaj, për veten e tij është i shkath. Po, është i shkathët për atë pjesë e marrë vesh. Po, unë asnjëherë s'e kam sharë kështu, jo, s'ka lezet. Qa kam pas, e kam pas me Kozakun, jo me tjetrën. Po, ç'po Them realitetin, nuk u kam punën me familjen e Kozakut. Po, na na inati. Më ka bërë gjë familja e Kozakut, me Kozakun po. Shiko, ai është djalë i shkathët, e ime kështu po. Po më më shpejt. Pse iku këre? Pse iku muzia? Po nuk i shkon ai. Po Sabi, të preferoj më shumë ty se sa Serena Sulë. Serena Sulë si ai thyrët. As për Serena Sulën mos ja fut muhabetit kot. Serena Sula vari kariste, madhe. Ti je goc me namus. Ajo është kërcimtare, o shoku, ajo është balerin. King Bern, thank A you. ke parti si e tund bythën? Sabi është gocë e ndjeshme, mor burr, ajo është fare i leshtë, burr. Sabi, Sabi t'ja hap piçkën tani unë direkt. Kurse Serenës, Sa të ballo. imagjinoje ti sa kara është o vlla, gjomo. Këto janë kurva, janë 200 kurva këtu në TikTok. Ka zënë rahat tani. Shiko si është puna. Ato e qiheshin na 10 kara, na 20 kara në ditë. Kurse tani thotë kështu e kap një të saktë, edhe 1000 2000 në muaj i kam këtu në TikTok. Ka zënë kurva të rahat këtu e. Shiko mua ti, unë jam psikolog, jam doktor, psikolog, për të çdo lloj njerëzimi ça ka ndodhur dhe ça po ndodh në rrjetet sociale. Ore, Dhe po diamant, të sakta, po, seri se si e dhe den të seri, dënoj se Zoti go mua, katalavene presta, oli ere, pjo sine, pjo Po, se vlla. denine ere. Ej, ke ca kurva këtu. Ore kurva që janë qirë që kanë thyer na 10 kara, na 20 kara në ditë, o vlla. Tani i kanë rënë shpirti i qetësim. Ka një, dy. I kanë ata dy i duan ato, se s'rri dot femra pa dy. Problemi është se këtu budallet po japin lek. Bam, bam. E di se piçke e këtyre kurvave është pi floriri apo pi diamanti. Edhe se kënaqen ata, e shikojnë piçkën aty, o, u kënaq ata. Unë më mi shikoj porn aty. Edhe I madh zgjedh jer piçkë diamant, bukur, i madh jer. Po, o vlla, po pse e mla, me mua të shikoj piçkën e... O, këto janë ba gjella, këto janë femra e... Po diamant për mu, seriozisht, çfarë mendimi ke? Po shallojnë. Seriozisht amo. Shiko, për rolin që bën TikTok, je piseme, i lëviz të tërë, i ngacmon të tërë, je ironike. Po, kurv nuk je kurv ti. Po t'ishe kurv ti, do isha unë i pari që do të kisha ngacmuar nga tëra, nuk je kurv. Ti je tip trape kështu. Po ti i the ta kisha Po, piçkën, e, e di kur e kam kuptuar, më ka marrë 2-3 herë, ka pirë, është bërë mut, më ka bërë ca muhabete familjare ose muhabete personale, e unë s'mi intereson valla se unë e shikoj si gocë atës, as që ja kam Po jo, kërkuar diamant, një. drejtuma dhe njerëz, më shën telefon nuk këngjova, pa shallojnë, se morën telefon, gjithmonë bllokohet zoni, nuk ngjaj. Po valla, më ka marrë, më ka bërë muhabete familjare. Ashtu kam pas problemet e veta, gjërat e veta, ka qenë në Amerika, ka qenë në atë, mi ka treguar çdo gjë. Edhe i kam thënë, moj, nuk është për ty, ik, lere. Derisa ai më lloj mashti të do të kumandoj ty edhe të ashtu, po ik o vaj lesht. S'është, o vlla. Tani se ka lekun e po ashtu, nuk është leku gjithçka që të lidhësh jetën, e baba. Ose të dashurosh me një mashkull që e do vërtet dhe të kuptoj edhe ta kuptosh. Jo, tani hajde se kam lekun edhe ta bëj unë për vete. Si ka mundësi s'ja Si do bëj të bëj për follow? vete? E, sa mirë gocë e mirë, nuk është e keqe. O vlla, e vetmja Shumë e njeri mirë që është ka drejt, shana për nga zotin, burra jo. zerka, Është e, çik leqare, po e o vlla, mirë të është. kthej unë, të kthej, dëgjoj mua. Unë i kam shirot, i kam kthyer të tërë për mbys. Më ka shan njëri, kam shan Vëllai një sa tjetër. tan kisha buzën. I vetmi njeri, i vetmi njeri që ma ka thyer zemrën është kjo buqa. Unë? Që më ka prekur, e, na emni burrazerkës time. Kur qo më shan na emni burrazerkës, unë jam ka i ta vras në atë moment. Pastaj kthe se them e atë lere, se kjo është tip provokatore, është femër që po e kacmove me nej vend shu, se edhe unë s'jam i paktë, edhe unë e provokoj, po tani e kam kuptuar, e kam lënë. Nuk e kaloj kufirin Çfarë e diamant saj. është kjo? Diamant, mos prish me ti kleves. Diamant, kështu që mos të kruhet me mu, se unë nuk kem si ato tjera, të më ta kthej. Po e kthem ti për veten tënde mirë e bërë, me kthera, kthera njerëz që meritojnë, jo me diamanti, Po, se po, ti ku diamanti të më se thua, të bën piçka keq. ime, a kurva ime, si të duket? Po mirë, unë kam qef ta shi njëra të pidhin e vogël ta, tani ta të them që keq. Piçke des. O diamant, ti je i vjetër diamant, je plak. Po duhet çik shme. Ma lere më radhën mua, burr. Tak me të qeshë. Po ika burr, E, ti çku ke ti me sapin më burr. Ja, po Ku të qesh, pëlqen nuk e sapi se ty, më pëlqen mua, ore o vlla. Unë jam djalë i ri. E, O, Albo. Ti s'ke flok Ja, fare, pse? ti je tullac. O vlla, 2 ore mbaj vetëm duke i bërë llamë pidhje. Edhe një orë lartë bar, Ore, tre orë. ore, po filloj të Dita bëhem e xhelos tre, unë tre vlla. dita e mos të ngrihet me. T'ja bie bukun aty. E, te seriozisht, a po ta bëj një pyetje, po do përgjigjesh seriozisht. Kush pëlqen më shumë, unë apo diamanti? Po e ko kleves me diamantin, diamantin e kom si dritë dielli. Ah, Diamantin e kom nuk vjen kushdo që vjen, diamanti është Nuk më diamant. tradhton Po ku i më, punon ajo, me ajo, vegla më do, më do. diamantit e diamanti Më do ka si mbaru njeri, ma. punën. E ko kleves, Jo, a di jo. çfarë roçke ka diamanti, ti e ki aty një farfaron ka ty poshtë. Ja, ja, Farfaron, shiko e, se si piçke bën. deri, do ta shoh. Ashtu se ke parë njëherë. Ti Çfarë për- ti muhabete për- erotike re vlla. Po gjëvish me diamanti meriton një Emri thot gjithçka, një femën ta mundësione. Se ti për Serena Sulën e për këta. Jo, jo. Para teje nuk e ve Serena Sulën në shpirt. Ja. Që e, po ç'ne që ka dikë Se diamanti, a disa femna ka Po vlla, mos. që është modele, dëgjoj mua, që është modele. Serena Sula është burdello. Dëgjoj mua. Kjo po të di vlerat e veta ose buzëqeshjen që ka qo nuk ka pidh motre femër në TikTok ta ketë. Qo kur qesh të shton jetën o budalla, se unë s'jam budalla që bëj shoqëri me këtë. Unë e kam qef, e ka të smoj, qesh, është shumë këndshme, është e zgjuar si femër. Di. Ama buzën shpirt. Ashtu, ja. Ja, kaq do e E ka te kleves. Ikën do vishte të gjuhë tani. Ikte, pastroja aty aborrin me fshinjës. Ja, këta do e. Ja. Diamanti ka. Me rob shtëpie që ke provokova unë mbrëm, i thashëm për bythët, me rob shtëpie i ka me forma dhe bythët, o vlla, është super pithë, o vlla, është gjuna, është gjuna ta kesh në atë lloj femre. Po ta kesh në atë i bie, aman, janë sulur të gjithë me këtë. Të gjithë, të gjithë vdesin për këtë. Po Sabi, po mirë, më Unë i shketi se ka bëj thoj. e pyetje, po Ajo Diamanti më shumë- s'ka- më shumë nga të ka tjerë, muskuj të në tjerë bark. çunat mua më dha. Unë vdes për Po çuna me që rob kanë shtëpie po e çfarë. ka të smoj unë një telefon, është e vetmja femër që më merr vetë telefon. Unë kam muskuj më. Po e ma unë du si diamanti, kom qef diçka me pa kap, kur ty hipi përbi me kërsit kështu. Ti qifsha mus. E, piçke të semës. Jo se jam unë kështu Ata si i sa muskuj. bolë, se unë s'jam si bolë, se unë e kam çik trupin kështu, po një gjë po them. Po edhe kështu si e si bajatshëm apo. Nuk bëhet trupi ashtu. Çuni janë kom diamant, tregoja Sa, sa. Diamant, diamant. Një vit në palestër vlla, edhe shpëton. Po e Nuk diamant do, më nuk du do, që nuk shtu do të be. shkas. Do ladhe cigare, no. Po le të cigaren. E, A shpirt. për kokën e djalit, në qoftë se ke një, drogë Për nuk kokën e piva. djalit, po ku ke djalë ti mo vlla? S'ka mu djalë? Po ta them, vetëm sabit po ja tregoj tani, dhe të betohem në Zot, nëse ti nxjerr djalin tim në rrjetet sociale, me mua do bësh shansën në jetë reale. Do t'ja çoj sabit që ta shikoj tani. Origjinal, ashtu kam qenë unë i dobët, ja, do ta shikosh tani. Të telefon, të rritë WhatsAppi.